Banorët e tre fshatrave në njësinë administrative kombësie në bashkinë e Matit protestuan këtë të martë ndaj firmës ndërtuese të një heci, e cila sipas tyre ka dëmtuar veprën e marrjes së ujdvaditës. Banorët e këtyre fshatrave thanë se dëmtimi i veprës së marrjes i kalon ata me gjysmën e sasisë së ujit, e cila është e pamjaftueshme për 130 hektar tokë bujësore. Banorët u ankuan se nuk është bërë asnjë konsultim me ta nga ana e firmës, e cila ka ndërtuar një depozit për të ndarë ujdvaditës për 4 fshatra, 3 të cilët janë në një linjë e një tjetër në linjën tjetër. Banorët e fshatrave Gërman, Kodërçerre dhe Mjedh kërkojnë që firma të ulet me ta dhe ta zgjidhë këtë problem, në të kundër do të përshkallëzojnë protestat e tyre deri në shkatërrim të investimit të bërë nga ana e firmës. Si shifet nga pamjet këtu, është dëmtu vepra e marrjes së ujit vaditës të tre fshatrave. Vaditën rreth mbi 230 hektar tokë. Fshatarët e tij pozihen njëri me tjetrin, për fajin e firmës që ka prish këto rrjetin e marrjes së ujit vaditës. Ne kërkojmë ballafaqim me firmën, e kemi ardhur pezullojmë firmën që të mos punojë më deri në ballafaqim. Në ballafaqim popullit të shtrojë problemet e vetë me to. Kontrata ka qenë me mos prek në ujit vaditës në dam të vise poshtë. Ka qenë vetëm në ashtë. Aja, me vërtet ka vënë këtu. Me ko ka bo bisetime që si ta vëjmë, si ta lejmë këtu? S'ko ka në të këtu me njëri, s'ka morë komision. Aja ka vu si mas interesit që i levërdis ati. Ne kena një mendim, dvi firma Lala të balafaqohet me ne këtu, e na mos e ne nuk dhe i përstëllojmë punimet. Dhe kushti dytë, dvi dhe ka tha këtë katonin, dëmë shpërblej katonin. Ne nuk dhe të lëvizim prej këtu, për dhe e sa firma të vi dhe të konsultohet me ne dhe të ndërtoj ashtan siq ka qanë. Këtu përpunohet pa drejtësisht, përpunohet jashtë rregullave, ndryshe veprohet me letra, ndryshe veprohet praktikisht. Këto shifet edhe me sy. Ne nuk morim sasin e ujt i vdaj gjashën, ne tam ne viz, ujt e ki pas aty. Jo vija, urdo vija kësh ka, drejt. Vija e vjetër që e gjithë shadit. Ta një s'ka pa, e ka fut të tonë, për të shqit ujt, një lëgje e komësis, një tupë të qënë, me në diametër, bashkë me një katon, 10 familje, me 200 familje të fshatit, janë të barabartë këtë magazina, këtë depozita që kanë bërë. Pra kjo është një padrejtësi, do mi shti, do mi nxjerë sytë popullit, kjo firma që ka bërë punimet jashtë rregullave, jashtë normave, ne jemi unë për vete si person. Edhe këtë popullit këtu janë tepër të shqetësuar. Janë shumë të shqetësuar për këtë punë. Të vinë të bisedojmë, të shtrohemi këtu. Gjithashtu banorët ngritën edhe shqetësimin e ujit të pishëm, i cili sipas tyre duhet kontrolluar nëse është i konsumueshëm apo jo.